Mirë se vini, me në video tjetër me Calbi Jonin e Nonin. Jam këtu sot me Arizoni Jonin e Nonin edhe me Jo! Çatja ku po. Adiatikin, tikin, kikirikin. Shuj, si e video. Sot e kena vendos me Arizoni me i provu do produkte që si kom provu kur. Jon Haribo, nejse Haribo që shtire të guma. Guma që si kom provu kur. E di që i kam provu atin të lifare, po që tur në si kom provu asi heq. Arizoni, ti se i kemi më ranë këto, ty të kësha takshep në deri një pari me e zxedhë Faleminderit gume. Unë isha shku të ma e keqja. Zxedhë pirelli. Po me me që cila ma e keqja për heki qafe që dash. Haj. Për në kamin. Për e kamerës. Këto janë si Mona, si Duda, si... Verzioni i Haribos i ka katastrofë. Okej. Shkuim. 70 gram. Ku që se si Mona. Po ne. Agora. Një që s'ko ka asa shtu është mirë e mirë, po... Shumë e dalë. S'ko ka e keqe. Shumë e dalë. Po ma fejnë s'to kukra. S'ka me dalë. Për mu... Une e rekomandoj. Për mu 4. 4 e gjysë. Qka më dohë shumë interesant? Favorit e mija. Së e preferumet e tua? Ja. Peach rings. Shumë e të dhe thaj? Unaza pjeshke. Unaza pjeshke. Ja, u lëmboj, u lëmboj. Shuj, bre. Si e bre në video? Ajo, po si bre. Nuk për në zajta. Ajde, borë që të në mboj, mos më azit. Ajde! Njolla. Pak, tar, ta pak. Mmm, në kona. Definitivisht, shtop. Për mu, no. No. Që s'pas të asë blëzën, asë nuk trafësh. Të mira për mund. Do më dhonë nuk trafësh. E, ta bëjtë në pyrës. Do më dhonë nuk trafësh. Që di shto s'pa më shëqyrë. Svedish, fish. Peshk suedes. No artificial colors. A, do më dhonë në gjyra real. Si kur këj... Një real, babo. Pa, qaj. U blogu interneti. E, që kjo blogu interneti mu ma... Kër hina në live, më të ishe. E ti, kur të ka botë i talë, për një vera, për një vera këve e të qëto. Po se këmë po, se që... A i ka do pikat zë e zë? Po, e janë. Po se re, rila, vëdhe. Këtë këtë dhe si, si të pikat, si tua. Këtë këtë, me të më dhe. Ja. E ma unë e janë shio. U, këtë dhe po me të manë. Në pasi e dhëmë të gjithë, për të gjithë. Unë e ajapi 3. 2. Bashku më interesant me provu melon. Bostar dhe në vashë. Bostar. Bubblegum. Qikli. Pa se keta e. Asi e në se a. Se keta, ne për nështë da. Jo, hëtë ta është burë, vishë e provojnë e gjuje, ta është e. Në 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 gjuje. Që në mund dole në këse? Po, ja dëtë. Binjaka. Spiha dhëtë se së shtë me ase. Mërë, shë da mirë bëka. Ka shëja, mojë njënë, këtë mojë. Takë, djarë dhe mbojë. Dëve. Ja, forë këta shëmë. Gjash. Ode, e? Shto. Shto. Ode. Shto përdoz në smira. Haribo, piko bella. E pëse mund së më ndohë në smira në shto? Shtu. Shumë interesant. El si këm pas në rat. Wow. Në jo erë këta. Sa erë të nëzive pas ka. Weee. A di si shka u ka ndohë. Këm hongër di shka. Me si shrije. Pre qa u këmë mëret. Qa është me shkja? Edhe të buta po ka fshika në këshën këllaj. Ha? Shqyte. Për mu e kanë 7, definitive, shumë mire.
Mirë. Çka ajë se nostalgjia dhe mend spodi pe shkop. Mirë, vogël. Dalu, dalu jashtë. Po duam të provu diçka që e kum pa 1 milion herë një temë. Kur një son ka shku mënia me provu, edhe gjithë më ka dokë gërditshme, diçush ose më ka dokë si dënim më shumë se sa më e bë. Popping candy. Edhe vegetarian edhe këto. Miami Fizz. Mi e duhet më ba. Kush e mon që shumë nga po vëllë? Po da. Ba, gjur s'kallëzoj në përshore. Ha. Po shumë të morë. Ha. Ne, pethëm. 3, 2. 2, 6. Si pineapple e vërë më dhëtë. Pineapple e shtë ajo. Kiwi. Ananas. Ananas. Pa do dorë tjetë, kebo ha dorë në sivur dhe cëndë. Ju po, jo, valoj, bleva ka 7-7-8 cëndë. Ko marzit për këtë video. Bërë një në bo like, me bo subscribe se... Qërë një dhe donacioni ose ka... A di njësa pare ku marzit për këtë video? 2 euro. Shuj, jo, jo, pëse, shuj. 8 euro. Se sa të buta. Po dhe a këtë podokën së kjire, të bu palinë. Aaaa, parin e keqe! Parshi e keqe! Dësh! Nishë gjys! Vesh sa me shtiti që ka ngujë, fak sa të këshia të vajtë. Shko për punë. E ki ndërën me zhmemorë të fundit. Shkojnë me qëta akullëre, është halal. A halal këta? A përshë ju si po komentoni, halal është? Ka ata është fillim video s'pa me marë? Po si besojnë. A si besojnë. Pra pa... Po të tonë gjenë vokë këtu? Po. Këta jam mëri herë ta... Këta jam mëri herë? A po va? Po. Si shi? Qka? Ja! Si ti jo? Qa e kërë sen? I kësi i fanë që... Jo man, a jo... Këtë të loqë me ma mirët. Një me në maru kjera, që këtë i gjo. Po, me është për me maru kjera. Që me, maru kjera. Pa. Maru kjera. Maru makin. Mos fojnë mërë ti. Këtë vobë kërë. Pa. Kështë të pizza. Pak, po më të zërë një stokë përse që kërë. Këtë ka ndërë të mamaj. Zhi. Sko kanë për të shka? Për mu definitivisht... Të pëmdo këtë se mi pas kërku, bre. Që jenë me mikë të shtu me të tjere. Definitivisht për mu kemë... Qa do rrëgës pjeshka. Ule që soj për ja japim... Pas. Adoj. Pjeshka kemë për mu më e mjera. Ja së smuj me zhe. Shtu dyja. Për të vizhë shka. Smoj, burë, smoj! Sa e kje epsë soj? Tit. Po. Sa e kje epsë soj? Tit. Jërë se kje epsë soj. Soj, ja. Këtë i fa dhe gjithë në dobe. Për të risa që soj me jepë në shumë pikë. Qështë të që zdi në zgjë. Po, a di pëse zdi? Se këto e këmë kërku para kësoj. Po. Edhe... O lillë qashtu. Së po mujë o burë, dyja të... Jo, budolë, një mujë jetë në vodë, atë të të pasë kërënë si... Se në vodë, unë jetë me asaj dhejtë... Jala, më shumë përbërgjë që kjo... Jepë me e pesë, po... A di shka? A di shka? Nuk po mujë mi dalë, vla... Dyja të kanë të jetë... A një hëmë... Një dojnë... Këto po kanë dëbome për njëna tjetër... Hajde të kemë me ta. Arre, që kjo ke videoja të i provu. Aja. Dy favorite i pata.
Faleminderit shumë që e shur. Më tharoni me bo like video. E bo subscribe kanalin. Yes. Shihemi kismet me video tjera. Ju duket dhe...